Faleminderit. Zotë kryetar, ditën para pak ditësh, ditën e hënë kam depozituar një kërkesë për interpelancë me ministrin e Brendshëm dhe nga kalendari që keni miratuar dje në konferencën e kryetarëve shikoj që nuk është e parashikuar në program. Është hera e dytë që bëhet kjo. Unë edhe para ca muajsh kam kërkuar një interpelancë dhe më shtyi pambarimisht derisa u bë pavlefshme dhe hoqa vetë dorë dhe shikoj prapë për herë dytë po bëhet kjo punë. Nëse unë si deputet nuk kam drejt kërkoj të përlancë, ma thoni dhe s'ka asë një problem. Tërhiqem. Shkërove problemin më zbëj, asë më se paragjukas, më zbëj komente. E pare punës, në asë një rast, asë në program dhe asë kalendar nuk vire në interpellancët. Interpellancët rajtohen me të lutëm. Të lutëm. Interpellancët jote është kërkuar, ditë në hëndë më zga bëmë, ashë. Ditë në hënë unë ka më shënimin, si pas regulores interpellanca me firmë time i bët ditur ministrit cili i shkërkuar, si pas regulores ministri këthen përgjigje dhe pas i këthen përgjigje vendoset në interpellanca brënda afateve të regulores. Kështu që më s'ki më rakë. Po? Po?